Lo Francis se mund të bëndë në një fabër. E bëme slow motion, ara, ara, ara. Falem derit, mi mbroma. Falem derit, ishe shumë burë kjo lëvizje. Mi mbroma, ana. Mi mbroma. E di për që do flasim sot, Francis? Jo. Atere, ti sa po ke hapur Instagramin, apo jo, dhe nuk është se je shumë... Kjo është e vërtet. Do gjo princeshën e Instagramit, për të bikurorët. Për ulemi, to, në thuaj. Atere, unë do të regoj ty tre pozicione që duhem pa tjetër t'i kesh në Instagramin tënë. Tre pozicione të fotos. Tre pozicione në foto, do me thënë si të dalë në foto në Instagram që të shes, të lutem ma mëso, sepse duhet marë sa më shumë followers. Atere, si fillim njëherë, si fillim njëherë, nuk bëllqef si e vesh. Falemderit. Shumë po s'kam që atë të them. Falemderit. Falemderit. E heshun, do t'a heshun. Do t'a heshun. Do mundohemi që me këto qa kemi do regulohemi. Oke, mi, mi. Pozicioni parë, që unë nuk e bëj dot sot, dhe nuk e di pse e dje që kisha këtë për të bërë dhe shkohove shakshu. Ha, se e bëj unë. Por neset. E bëj unë. Francia, tere, do vësh një këmp këtu. Si këtu, ma. Po, heba, këtu ku e ka mund të ashit. Dhe këmpën tjetë do të hapësh këtu drejtë. Të të shpjegoj këshu, Francis, se unë vetë hapem do të më ngërë të martja. Ku të më shumë të hapeshti? Po... Si e bërë këshu... He, ha, ma të rego. Amur, Francis, shke o burë. Lësh, në cire këmën për para? Në cire këmën këtu. Wow! Ja, ja, këtu. Po që më duhet Instagrami mua, më? Pse, kjo është një pozit, kjo është një pozit cilë shumë i bukur. Êshtë të stil Jackie Chan-i. Kjo është stil bret kose! Po ti se ke parë sa bukur e bëjun, po se bëjdo të sot! Po dale prisë, tani më hidhë mua ti se kam parë, se që mbahet një dorë këshua, një gjëtë tek. Jo, jo, një dorë mbahet këtu, Franci, të kjo këmba këte. Të kjo? Uuu, më zuri në gërë, që... Po, ha, o lumadë! Ha? Vau! Po, dora tjetër, dora, ha, më mbahet e mirë këto. I të shlirët, lali, i të shlirët. Po të ndodha si gjë, je shumë komandë. Jepi, Franci, jepi, jepi, e ke gabim. Ana, po të mëso për mirë. Je mirë, je mirë. Ja mirë. Kërës pozicionin t'ideal. Po, do kem shumë follower sa në Instagram. Tjetër që po, do shkon. Këto dorën tjetër, da fërë shumë. Po të avgjë që... Do t'a fërë pak të këplokët. Do me thënë, diçka e tipit këshu, Franci. Aaa, shtu, Franci. Po t'a shikoj. Kjo është një foto që të regon qartë se Franci nuk është në habitatin e vetë natural. O, dalë të mbledhë vetë njërë. Prit, dhe gjo, të mbledhë vetë një që të bëjë dhe suratin të mamë si ku po mpilqenë këj pozicionë. Bravo! Nase, nase. E, qa bëna, qa bëna, se një sekundë dori, sa do t'a shkrep. Oke, një sekundë, po, ju bëni nga 120 foto, moj, këtë zidhni më parë. Unë me një tek edhe si të dalë, hajde, shqip, një dhe. Tani, do t'ja pozicionin e dyte, shiko se kjo është e pozicion fillestar, më. Wow. Kjo është e pozicion fillestar, ti s'ke pa qa bëhet në verë. Pa, ha? Po të shkëmbinjt. Ne nuk kemi shkëmbinjt, do limitohemi me një bretkos mbrapq. Si është kjo? Franci, nuk e di qa veshti në plash. Po, oke. Nuk e di se qa veshti në plash, po mirë është që këtë vitë të ndrosh kostum. Oke. Të kesh diqka më... Oke, më stabël. Më stabël. Më të rego, pra. Atere, kesh këmbi këtu, Franci? Ja, pra kemi këtu tabelat këtu, anë pëse. Po, po, nuk i hypi do të për tabelës. Mos si... Po, ja dhe i hypi, dhe i hypi, pëse si hyp kam? Prit, prit, prit. Êshtë tabela këtu? Po. Ke hypur ti, Franci. Kam hypur në shkëmbë. Sa qef kam të të shofë në këto pozicion. Pa, një, hë. Ke hypur ti, Franci, një këmbë e ke këtu. Aha. Një këmbë e ke këtu lartë. Po. Ja, la, mos në dilë në i gjësë në fëshet dhe mami, edhe babi dhe ato të shpis. Dorën tjetër e ke këtu dhe fëtu në këmbë. Po mua që do më shikoj mami me babi në tani. Se, kjo është pozicion shumë i bukur, Franci. Mi të pak të sështë aqë t'i vështisht sa i pari, këtë mund t'a bëllë, unë, ja. Se kur i hipën kalit, ose gomarit, ja. Jo, jo, ftyrën, ftyrën. Po si është ftyra? Po knashem shumë këtë verë. Ashtë ftyra, po knashem shumë këtë verë. Po ftyra, po knashem shumë këtë verë. Edhe një erë. Ftyra, po knashem shumë këtë verë. Këtu, tre shkrepet. Franci që të dukër një lëvizje që ti mund të bëje kolaj këtë. Jo, që mund të bëjën, po krasuar me këtë. Me këtë, kjo ishte lule. Ku ta gjesh të. Êshtë edhe... Flasim prapë për verën, se këtë janë foto që bëhen shumë verë. Ha!
Te shezlone. Po. Te hypur me të dyja këmbët sipër. Po, po. Më kërcit i gjurë. Okej. Do bjerë shi. E ja, këtu kuptohet që unë kam filluar të plakem, pra ndaj më duhe njërës të rinjë t'i bëjnë këto foto. Po, gjo. Po t'a lëtë me trashëgimise. Po prap me të ullur e gjeta. Po hapi një që këmbë to, Francis, e s'bëjnë a shu gëtë. Moj, bëni ndoj një foto pa hapur këmbë t'juve. Dhe gjo. Pa dim, gjo. Pa kemi këshu si një ori të përgjithshme në enciklopedinë e meshkujve. Ne nuk bëjmë asgjë pa hapur këmbë. Tani, rikë shu, Franci? Do foja një gjepo, nejse. E, po, rikë shu, hapë një qikë më tepër. O, Franci, të lutëm, jë shumë... Ndryshe nga ju, ne bëjmë edhe gjëra pa hapur këmbët. E di, kujtë ja thua. Më i duar këshu, Franci? Këshu, po këshu më i ke për këtej, më. Qa po, e ka me problem të shpatullën zemë. Ja, kështu. Më dhenë. Edhe vetëm i qikokën lartë, për shumën duke pa djelin. Në vitën e nukra. Po më vrejtë sy djeli, ma. Po jo, kërëse, s'bëtë me sy mbyllur. Po si. Po ti mbash hapur, si dreshit ti mbash hapur. Po, përveloj syt, moj. Qa të bëjt? Qa të bëjnë, na juaj. Mirë, ja ta shikojnë. Shikoj e djeli, na. Ajo drita ati është djeli. Mu i pakordinuar. Si duhet ta shikosh djelin me koreografi, se kuptoj. O, Franci, sepse aji personi që po të bën fotot, mund në ato 50 foto që të bën, mund të darin 4-5 shkrepjet bura. Një që e ke ndarën këtu, një që e këtu, një që e këtu dhe një që e këtu. E pe në 3 sekunda, unë bëra 4 pozicione. Oke, e pash, prit. Ha, bëj edhe ti ta shqipri të qojë, mund të të qojë pak. Ha, Franci, përshullu, unë jam fotografe. Sa herë të dëgjosh? Kësh-kësh? Kësh-kësh, duhet ndrosh pozicion. Oke? Ja, këse dhja. Ha. U, sytë mua dhida. Ha. Kësht. O, Franci. O, Franci, po të luftëm, qështë e kjo? Ashtu me erdi, moj. Jo, nuk duhet të të dhi. Nuk duhet të të dhi, Franci. E kuptova, dëgjo. Një, dë, tre, kuptom, kesh dëvizje. Dëgjo në anën tuaj. Falenderi njerë për këto. O, ti kesh për vete në tënde, mo, se ke fotografi të thjeshta, ke fotografi këshu. Dëgjo, do të mësoj... Për qak të fotografi një? Do të mësoj vetëm një... Asi like nuk tjep. Do të mësoj vetëm tek lëvizje se si dalin me shkujt në fotografi. Pa. Vetëm kash. Hajde këtu, rikë këtu, s'ka nevoj, as të apesh, as shtrir, as lap këmbët, as bjuk... E, po që është kjo foto? As bjuk këto. Ja, po kjo është pozicion këtë. Po jo me rikë këtu tani, edhe zem se do dalim ne të dy. Kash, shkrepe, kash, maroj! Sa foto! Kjo është foto shumë e shumë tua. Ja, kash, ose këtu. Mjafton ose këtu, ja, ose kash, ja, ose kash. E, po... Pris, e disin gjankja. Qesh pak, ja. Ska probleme, edhe mos qesh, dhe sta me njeri për tes. Ja. Këto janë foto. Del me foto, ja, foto me shku. Jo po hapë tu, jo po shiko djeli. Do të shikosh djelin, moj, me shkute shikojnë djelin, ja. Po shikoj djeli, kash. O, Franci, po nuk janë fare të bukra këto fotot. Qa të thot nena juaj? Dija, e di kush është kush mund tjetë një foto që neve të bim të dy në një pik për bashkët? Ha. Fotot e futbolistave. Që janë? Se i kanë dhe këm të hapur, adhe janë kështu për shafë. Po, po dhe gjo, rriti më një mbra pa. Jo, jo, po ha, ja, kështu të dy, më kap? Ha, po e dija. Basë nuk gjatë me bukur, po. Êshtë një gjë e për afërt, këmë të hapur e për shafë. Do me thënë, një gjë e mora vesh, ju duhet të hapë një pa tjetër këmë që të bëni foto. Kash, falem derit.